Trupi i pajetë që u gjetë mbrëmjen e së martës në Sveti Đorđe të malit të zi, përket shefit të antidrogës Rudolf Elezoviç. Autoritetet policore malazeze konfirmuan se 54 vjeçari zhdukur prej 13 ditësh në kufirin me Shqipërinë, ka ndërruar jetë në rrethana ende të paqarta. Prokurori çështjes ka urdhëruar kryerjen e një autopsie në Podgoricë për të përcaktuar shkaqet e vdekjes. Mediat malazeze shkruajnë se dyshohet për një vetvrasje, por autoritetet nuk e përjashtojnë për momentin as pistën e një vrasje. Rudolf Elezovic humbi kontaktet me familjen e tij më 27 maj në kufirin ujor të Shqipërisë me malin e zi, në afërsi të Pentarit dhe Reçit në lumin Buna. Zhdukja Elezovic në polici u raportua nga bashkëshortja e tij. Në hetime u përfshin edhe policia dhe prokuroria e Shkodrës. Mediat malazeze shkruajnë se emri i zyrtarit lart të policisë kishte dalë si i përfshirë në trafikimin e një sasie të madhe kanabisi nga Shqipëria, prej 2.5 tonësh, pas sekuestrimit të së cilës u vu në pranga 24 persona, sipas të njëjtave burime. Emri i tij u përmend nga dëshmitë e një bashkëpunëtori të drejtësisë. Pasi u largua nga detyra e shefit policisë së Ulqinit në 2014, Elezovic kishte punuar në policinë kufitare në departamentin e luftës ndaj trafiqeve.